Nëse nuk ndodh ndonjë ndryshim i madh në agjenda, zhvillime politike, liderët e Kosovës dhe ata të Serbisë do të takohen në Bruksel më 7 shtator. Një zyrtar i lartë i qeverisë ka konfirmuar Klanit, se ata janë informuar nga evropianët, se në tavolinë në këtë rreth të bisedimeve do vendoset tema e asociacionit të komunave me shumicë serbe, të cilën sikur Brukseli ashtu edhe Beogradi e duan të krijuar nga Prishtina. Kështu Abdulla Hoti do tjetë kryeministri 5 për 7 vjetë që do merët me bërën e AKS-ës. Hashim Thaçi me 2013 parafoi marrëveshjen e parë të normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë, e cila nga 15 pika, 6 i ka ekskluzivisht për asociacionin. Më 2015, kryeministri Isa Mustafa nënshkroi te UD politike. Asociacioni ishte pika kyqe pajtimit bashkë me klauzolën që ky pajtim të shkoj përvlerësim në gjykatën kushtetuese të Kosovës. Me këtë pajtohej edhe kryeministri pasues Ramush Haradinaj. Ndërko kushtetuesja gjeti 23 shkelje kur u dërgua përvlerësim nga opozita të hershme përvlerësim. Ish kryeministri Albin Kurti në një debat në gjuhën angleze thot se marë parasysh vendimin në fjalë asnjë qeveri kosovare zguxon të veproj me themelimin e asociacionit. Asociacioni komunave me shumicë serbe është diçka që në Kosovë është pallur antikushtetuese dhe ne nuk duhet ta implementojmë këtë ujdi. Në dialogun e ardhshëm Kosovë-Serbi, njerëzit duhet të jenë përfituesit e fundit, e jo shteti Serbis, apo edhe ideja se me këtë marrëveshje do të shpëtojë lëkura e fytyra e atij apo këtij politikani. Drejtori i Qendrës Evropiane për çështjet të minoriteteve deklaroi se kushdo që ka timonin qeveritar në Prishtinë, ujdin për AKS-n duhet ta zbatoj. Është pjesë e planit aksionit, është pjesë e kushtetuese së Republikës Kosovës, është pjesë e ligjit për veçqeverisje lokale dhe është pjesë e ligjit për bashkëpunim ndërkomunal. Për më tepër, Kosova ka ratifikuar në parlament në vitin 2013 marrëveshjen e parë mes Serbisë dhe Kosovës. Në këtë qendër kanë bërë dy raporte të detajuara se si të implementohet në teren marrëveshja bashkësisë komunare. Është jashtëzakonisht komplekse se si të implementohen ato. Ka hapësirë për interpretim dhe keq interpretim. Dhe do duhej një ekip jashtëzakonisht i përgatitur mirë. Nga 38 komuna që i ka Republika e Kosovës, në 10 prej tyre pakica serbe është shumicë.